Komisioni Disiplinës i Federatës Shqiptare të Futbollit është treguar tepër jashtëm me dy ekipet e superiores, Tiranës dhe Vllaznisë, tifozët e të cilët u përleshën të njëjtën pasdite në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës. Komisioni vendosi që ekipi i Vllaznisë do të dënohet me 10 ndeshje pa spektator, si dhe 1 milion lekë gjobë, pasi nuk përmbushi si duhet organizimin e një ndeshje futbolli, ndërsa ekipi i Tiranës u dënua me 15 ndeshje pa spektator, si edhe 50.000 lekë gjobë. Vendimi i Komisionit të Disiplinës ishte radikal për grupin e tifozave të Tiranës Tirana Fanatiks, duke i dënuar këta të fundit të mos marrin pjesë në asnjë aktivitet sportiv gjatë vitit 2014-2015. Dy ditë më parë tifozëritë të dyja skuadrave kanë qelluar njëra-tjetrën me sende të forta, ndërkohë që gurëve nuk i ka shpëtuar as presidenti i Tiranës Refik Halili, i cili është gjakosur në kokë. Sekretari i përgjithshëm i FSHF-s Ilir Shulku shprehet se e dënon dhunën, por duke filluar nga hëna do të akordohet një plan pune së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit për të minimizuar rastet e dhunës në stadiumet shqiptare. Ngrihet është mbledhja e parë e Komisionit të luftës kundër dhunës, ditën e hënë në ambientet e Ministrisë së Arsimit, dhe do të diskutojnë gjëra gjatë këto dhe do të ketë masa më të ashpra në këtë pikë. Të dy ekipet Vllaznia dhe Tirana do të apelojnë vendimin e Komisionit të Disiplinës së shkallës së parë, por nëse Komisioni i Apelit nuk e ul dënimin për ekipin e Tiranës, atëherë pothuajse të gjitha ndeshjet e ekipit Tiranës do të luajë pa tifoz. Lidhur me dhunën në Loro Boriçi, policia ka shoqëruar 53 persona, 12 të cilët janë arrestuar në kushtet e flagrancës. Një është në kërkim dhe 41 tifoz të tjerë po ndiqen penalisht në gjendje të lirë.